Vitet e fundit, në fakt në Tiranën zyrtare janë zhvilluar samitet e rëndësisë të veçantë dhe kanë ardhur këtu emra të rëndësishëm lider botror, disa shkelnin për herë të parë, disa për të disatën herë. Çfarë ka ndryshuar? Si është Shqipëria tani në sytë e Europës dhe botës? Është më e bukur. Është aq e bukur sa është në të vërtetë. Se shpesh herë ne jemi të ngujuar në stereotipet e mendjes tonë, që shkaktohen për shkak të formimit tonë, ose që shkaktohen për shkak të historisë. Edhe për fat të keq që historia botërore e viteve të fundit e kishte vënë Shqipërinë apo shqiptarët në një tabel të ngjyrosur me jo me ngjyrat që Shqipëria meriton të ishte, apo ishte në të vërtet. Disa herë për mënyrën se si jemi sjell ne, disa herë për shkaqe që s'kishin fare lidhje me ne. Sot, e ritheksoj, Shqipëria është në sytë e botës një Shqipëri e sigurt, kjo është shumë e rëndësishme për botën që na rrethon. Bota ka ne shumë nevojë sot për siguri dhe mbrojtje, më shumë se çdo herë tjetër që nga lufta e dytë botërore. Dhe Shqipëria është një vend që eksporton siguri dhe ekuilibër. Nga ana tjetër, Shqipëria eksporton dhe rrezaton bukuri, e cila bëhet atraktive, bëhet tërheqëse për njerëzit e qytetarët që jetojnë jashtë. Tjetra gjë është Shqipëria mundohet të bëj më të mirën dhe ka bërë më shumë nga që ka takuar në fakt dhe ka mbritur rezultate në fushën në arenën ndërkombëtare, të cilat do të kishte dashur të kishte edhe një vend, do të kishte ndërruar dhe një vend shumë i madh si Shqipëria. Ju përmendët samitet, ju përmendët disa pozicione ndërkombëtare që Shqipëria ka pasur në këto momente dhe kjo sigurisht është fal kryeministrit, po fal në fakt të gjithë atyre që kur dalin jashtë Shqipërinë nuk e shajnë, po Shqipërinë e lavdërojnë, ose Shqipërinë e kritikojnë në pozicionin e du, në le të themi në masën e duhur, por ndërkohë Shqipërinë e duan fort dhe për Shqipërinë punojnë. Dhe këtë e them me bindje, unë jam një person që për shkak të detyrave që kam pasur në shumë vite, në shumë dekada kontakte me të huaj të gjitha rëndësive dhe niveleve dhe besomni. Kur ka disa vende që vendin e tyre, pavarësisht se janë opozitar ose jo brenda vendit, nuk e hedhin poshtë, nuk e shajnë. Kjo është një gjë që duhet ne ta mësojmë dhe ta bëjmë çdo ditë me besimin që jemi duke thënë gjën e vërtetë dhe jemi duke bërë gjën e duhur. Kështu që Shqipëria sot gëzon një reputacion brez lënës, edhe është mbase më e lehtë ta mbërrish dhe më e vështirë ta mbash, por unë gjykoj që sot ne kemi dhënë disa mësime, që dhe një vend i vogël mund të japi disa mësime vendeve shumë më të zhvilluara dhe shumë më të mëdha se Shqipëria, por sigurisht jam gjithmonë e bindur që trimi i mirë është gjithmonë me shok shumë, duhet që gjithmonë gjërat të i bëjmë bashkë dhe ne besoj fort, siç besoj shumica e shqiptarëve, janë në momentin e duhur, në vendin e duhur për të thënë që Shqipëria, që ky shekull ku në cilën kemi hyrë, është një shekull i Shqipërisë dhe i shqiptarëve dhe ne jemi në anën e duhur të historisë. Sepse përqafojmë vlerat më të mira që njerëzit kanë mundur të ndërtojnë. Jemi sot në një proces integrues i cili nuk do të ndalet, jemi partner të besuar në ato, edhe sigurisht jemi dhe partner tek të cilët duhet mbështetur kur flitet për rajonin. Të gjitha këto na bëjnë në fakt krenar, pse jo, por sigurisht edhe na mbushin me përgjegjësi më të mëdha, sepse duhet të vazhdojmë të jemi, sidomos në ditët e sotme, shumë prudent, shumë të kujdesur me çfarë ndodh rreth nesh, dhe gjithsesi duhet të bëjë detyrat e veta dhe të mund të ecim kështu. Do të kishim dashur shumë mos kishim luftë në Ukrainë, do të kishim dashur shumë mos kishim le të themi situata totalisht pa këndshme në linjën e mesme, do të kishim dashur shumë të mos kishim ngjarje të tjera të papëlqyeshme, ja që i kemi, duhet të dim të mësojmë të veprojmë duke folur me gjuhën e duhur, duke vepruar në mënyrë të drejtë, pa cënuar askënd, po sigurisht dhe pa lënë që dikush tjetër të na cënojë.
Ju thoni se procesi integrimit është në rrugën e vete dhe nuk do të ndalet, po ka disa frikra se mund të penalizohemi ne për çështjen Beleri nga Greqia, për shumë Zojan Kodheli, me që e përmëndët. Shqipëria është në rrugën e vetë drejtë të integrimit. As kërkush nuk ta ndalë dot Shqipërinë në këtë rrugë, sepse është rruga e drejtë dhe Shqipëria këtë gjë e bën e bindur që është duke bërë gjën e duhur. Dhe do të vazhdoj të sillet kështu. Ne kemi mësuar që për të ndërtuar një demokraci të drejtë, të duhur, reale, të prekshme, duhet më spari të ndërtojmë institucionet demokratike dhe të respektojmë vendimet marrë të tyre. Për